Lokali ku do të shkojmë tani së bashku nuk është bërë i njohur as për shkak të asortimenteve të veçanta dhe as për shkak të mjedisit luksos, sepse ç'është e vërteta që të dyja i ka shumë modeste. Por është bërë i njohur pikërisht prej personazheve VIP që zgjedhin ta vizitojnë, ta frekuentojnë her pas here. Cili do të jetë i ftuari kësaj jave? E zbulojmë së bashku me Braçen. Edhe njerë që thashtë se me desh i fati mua, s'te lej liku të bësh shpi, jo. I foli keq për mua, shtaj së më foli ma jo mua. Po kredin ku shtë të baguaj tani? Linë pjotja. Përshëndetje. Lenar, atët jo të Taneqi se s'ta kemi gjen aman. Ikë se o t'a silë vetë kafen të floktoria, po ikë. Të Taneqi? Mirë zërat që në vinë koko, po përshikoj dhe figura tani, jo. Ore, mos u trom se Casey jam. Casey? Casey. Atere, Casey, dy emra, dy arsye dhe pse pikërisht Luizin. Të pas kalon dhe ty me trauma më duke, Big Brother. Uuu, Casey. Casey, mos punon gjete o sheja ti. Se më ra automati fare. Po qarë kemore, qarë kese vetëm jemi. Vetëm kjardu? Vetëm, vetëm. Ullu, që të cilë? Po një kafe gjysë për mua. Të lutem e, i lutem produksioni këtë herë, mos ma fusti Sabianin brënda. Në alini pak vetëm drekitaj. Sjeni më kalamaj. Ullu, që do të cje për pyrë? Një kafe gjysë për mua, të lutem, edhe një kafe normale. Po normal e në shne? Po erdi babi, ta këtë kafe. O, babi. Kemi babine. Falim dhe. Kujdes, mos nga trosh, e? E, po si njëra i, a i Kristi, djallë mama e kompleta, va. Po qa qesha për qeshur është ta një kotë? Në në vënd të të laston të aji ty, kërkoj të lastove ti, vdishin, gordi. Unë se gjykoj për të gjë. Ta një njërës dhe ka nevoj dhe të lastove, në? Ole, unë sa të visa bjani. Ej, se mos e presë është Kristin kur të dali se me mua... Ore, nuk presë njerë ju, mua duhet më presësh. Po ty të presu në shpirt, mua betë është kjo. Në po të presun... Ka marrë vesh që mërzit e shpiti. Aaa... Shumë mërzit, mua. Sa? Që kjo stili që i djekë si vitili, më në shpika këtë se me brandaja më i miri. Unë ka pritur 12 djallë një halës, më i të martë në Londrë dhe s'më mori. Mos të presë ty. Po ti që ke gentleman, more. Wow. Tani, si që po thëshim... Të kam pas shumë qefë në Big Brother, edhe se jam që kësi kletë, mësë ma vire. Ska problem. Edhe dy muaj bakshishe qa bëra, jo dha vetë mesaje për ty. Dhe me thërë me pak fjallë ngordë për ty. Ua, felim dirit. Tani për më laston shumë. Po ti e meriton të të lastoj, si që shke... Ua, babi. Në, kapin si që lamë ty, o, zodi mave. Po dhe po mua më ka kapur gjë frikë, së gura më shpi bari, jo në lokalin tim, o, dha. Ori në telefonë është, mos... Jo, mërë, hapi, fondi. Alo, po ba, që më bënd ti? Po, po pi kafe me një djallë. Aha, ore, pa më rakë se nuk është do rraqi. Në da si o sot në shpishin në darë. Aha, në regu. Ua, jam shumë e lumëtur. Të qeshi i buza dhe ty o braqe ziu, të erdi dita! Ej, mbërtheu që këti tani më smëri zbuluar mua e pare punës. E dytë e punës me erdhe pas 12-ës në shpik fliku duash. E treta... Marim na dy amareta tani e dy ambëlsirat e qojmë vjerit se zvetëm duar boshme. Ua, që vjerim? Babi Sabi pra! A i të është djallë shumë i mirë, nuk është zora gjitë do të amare në shpi. Po se kishim për ty. Për kje kishe? Për Kristin? Jo, më dha lejë që të marrë një qenush. Aaa... Shumë më mërzit mua. Po që do qeni njërësës nuk të marrë vesh, për që do mirë mua bëj se vapë? Oni ka shumë që e kapëshët. Për që e do kapëshët? Ta është ta marrë me vete nga liqenit, bëj gjira. Ku do dalë gjira? Nga liqenit. Po miro dalim që tre nga liqenit, në që ka? Unë se kam problem që është dhej për zotin, po do dalim unë si flasë, po më foli vetë i fola, po së më foli si flasë, së futen mua betë kotën, opo. Vërë, së në lënë reati e këta, la marim, më falë që këse po marim. Alo, ku shi e, la?
Kush e ti qime role, kush jam unore? Kush Sabian, ore, për kohë këtë plaku? O, babi, gjatë Sabian? Mirë. Ja, ka ardhë të kej, si këtë, kishtë arruar një palçap ka me gishtë në Big Brother, edhe erdi produksioni e lasë të tu. Jo, jo, s'ke... Se këndon ti? Po këndon. Se këndon, Kejsi? Po këndon, do bi koncert këtu sot. Po, po. Ure, kemi orkestrën këtu, balerina të gjitha, po. Po, Sabian, me lek në dorë, vla, që ke koma betë, dani, do të tja plejik, se i ke brëvë vetë së lartë në afindi, po i, hajtë. Na me që ti këndon, po ti pëse s'po, vra? Po këndoj, më këndoj. Ana, kje 7-2, kje 7-2 aty, 7-4, do mare 3.000 lek të tatë njëmë që po pinë makjato këtu jashtë, u lam. Dëgjo, unë sot do këmë përqefin tim, këto mbaj këti, edhe shko për një mbëllësirë. Në kënë nga unë. Ma mërash e qëri i fare këtë dhe mbëllësirë, pa e tja mikrofonin këndo. Mjena këngi se të presjanë. Falinderit.